Ishin konë një tre vllazën edhe ishin konë tre të martu me gra. Po, ata dy të mëdhejt i rreshin, tha, gratë. Shpesh e ky i vogli hiq. Një kur nesën ata dy të mëdhejt m'u anku, tha, mër na i mytëm, tha, gratë tu i rreh, tha, ti tonën hiq. Qa u bo? Ky thot, vallaj, s'po kam për çka me rreh. S'po ban kurrfarë kabahati. Qysh me rreh, kur s'ban kurgjo gjynah është. Jo, jo, duhet m'ja gjetë dyqysh vegzën me rreh. Vallaj, tha, unë s'di qysh, tha. Nejse, shkojnë me punu në arë atje, po punojnë aty, edhe apet ju tekën. Jo, duhet me rreh ti grunë, s'ban. A qatë ditë që ajo gruja e atij vllaut të vogël kish pas m'ja pru bukën. Edhe pe shohin ata tu ardhë. E p'i thojnë këtij vllaut të vogël, merre, tha, do kashtë, e bën tubë qatje, edhe kur të vjen gruja këtu, tha, shtinja flakën. E ajo tani të bërtet, qa po dhez jam në verë, tash gjithë kjo nxehtësi, E rrehe. Ajo po vjen ky e mur ata kashtën e boni qatje tubë. U afru ajo, p'ju thot ku net vajni lodhat ajo jo, a ja shtini flakën. Atje të dhezi tu bo ni farë zjami koxha i madh. Kjo dhe shkoj, a u lodhe burrë, ja boni, tha, jo, jo. Tha vallaj, tha, edhe zjami në verë, tha, ka shyhretin e vet. E këta vllaznia pe këqyrin hasretxhi, tash që p'i hin naj dajak. Po, apet gruja e mençme, i tha, jo, jo, edhe në verë, tha, zjami ka shyhretin e vet edhe pështoj.